Jemi në fund, në minutat e fundit, mund të marim do një koment nga të ftuarit për të dhënat që pam pak për para, vlerësimi qytetarëve të Tiranës për punën e qeverisë vitin e kaluar dhe opozitën, një mendim sigurisht të Dimitrit në lidhje me gjithë çfarë pam sot dhe pak a shumë vështirësit, le të themi, që kemi me kaq të panjohura sa kemi tani në këtë fazë të para përgatitjes për zgjedhjet lokale. Zoti Kadilli, një koment për çfarë pam për para publicitetit, vlerësimi punës janë për rritje përqindjesh pak a shumë të ngjashme. Me vlerësimin edhe në ndryrën kur ishte për partit, edhe për këtë përsërisni të gjë që ka një rritje të mbështetjes për të gjitha palët, dhe gjithat më duket emocionale, edhe shpegimi që pse një pjesë demokratëve mbështesin ose pranojnë më shumë Partinë Socialiste. Dhe kjo pak a shumë duke u përputhur dhe me shifrën e muajit, diferenca muaj shkurt, mars, përsitë dhe këtu, kjo të regon që ajo që u munduat argumenton të zonjë Gjulameti nuk qëndronë, sepse u mund të ndryshoj mendimin si qeverisi në shkurt, Rama, dhe si qeverisi në mars, po nuk mund të ndryshoj mendimin si qeverisi në 2022-shin nga shkurti në mars.